për shkuar në këtë formë, pra për mes dhunës në zgjedhje. Por kërë është skenar i ediramës, kërë nuk është skenari i opozitës. Dhe këtë qëtëtarë shqiptarë duhet të kuptën dhe kam për që e kuptën shumë mjerë. Që vendin drejtë kësaj qasjeje ose drejtë kësaj gremine, ku nuk duhet bjen, po në qonë ediramë. Arestimet politike të krerve përshqyë të opozitës, duke filluar me doktor Berishën, me zotin Meta, a, a kanë pasoja pa dyshim që kanë pasoja. Pasoja parë është izolimi dhe pa mundësia që një lider tjetë plotësisht operacional në raport me strukturat organizative, në raport me njërzit, pra për të angushtuar sa më shumë impaktin që ata kanë. A e paralizon kjo krecisht opozitën? Jo, sepse uh, opozita vazhdo punën, dhe sot falë edhe uh, teknologjisë, ka komunikim, komunikimi është i pandalshëm, nuk e ndalë do të i dirama, uh, dhe besoj që opozita është futur, uh, ka hedur një ortek, uh, një to që uh, po, u rotuluar, po dhe rotulohet të... dhe po mblidhet si ortek. Unë e besoj realisht këtë, është e vështirë për ta kuptuar tani, sepse aj topi borës është ende në maj, por duke kaluar koha, besoj që ky do të këtët një ortek shumë të matë që do të azër e dira më Shqipëria ka vërtet një mundësi në 2025 -në që në këtë vënd të ketë rotacion politik në mënyrë që Shqipëria të marë frymë. është e mundur. Sot, gjdo Shqiptarë, e disin djetë adi, është si një njeri që është në një mangth shumë të keq, dhe që prejt me gjdo kusht të qëllirohet, cikur po mbytet. Dhe ti me ndonë që aty e pa tjeta dhe s'ka mundësima. Mirë po, mirë po, është vetëm një moment, ajo heqa e duarve nga fyti, ose zhimi, aji qëllirimi, që të ndryshon kretësisht bët kuptimin pasaj për jetën. Shu që gjdo shqiptar këtë duhet kuptaj. Ky është mangthi yn, dhe mënyrën se si Edi dirama në ka për përfyti, por që lirimi për këtyre duarve, kjo do të cilë një Shqipri tjetër, sepse Shqipri në bë njerëzit dhe Shqipria ka njerëz të jerëza me talenta të aftë që e duan këtë vënd dhe që me merit...